Le të mendohet, ka kohë. Atëherë, Jo, nuk duhet diskutim atëherë. Jo, prit, jo. Ne jemi të dy përballë. Nuk ka justifikim. Jo, unë jam Ledioni. Jo, të lutem Brikena se s'kemi minutazh e duam përgjigjen rrufe. Kush duhet të dalë jashtë nga shtëpia në këto momente? Anxhela apo Eliri? Asnjëri. Ja, ja. Po bëj si. Ja, si, ja, po bëj si, si Armiri. Armiri, po ama zabra ti zabri pyeti në i zuri emrat, po direkt. Hajde, emra, emra të lutem. Atëherë, në qoftë se unë e zgjidhi. Në qoftë se dua asnjërin, domethënë je lojtare, je lojtare e keqe. Jo, janë ndarë grupe tash, hajde. Prit, tash si të kallzoj. Jo më kallzon, tash ti më the mua, je kështu, je po, kështu. Okej, po a bën me, unë po du mu përgjigj tash, me thonë. Ti që mua duhet më Jo, du me thonë një emër, po po du mu përgjigj me thonë një gjë. Atëherë, në qoftë se unë Eliminimi im nuk e përcakton eliminimin definitiv. Kështu që Jo, jo, definitiv. Unë prit, Ti do të eliminoje, nuk po, e përcakton. Po, okej, po a ban mu përgjigj, po du me u, du jo, me jo, thonë emrin, po po du me thonë edhe një gjë tjetër. Ore, jo, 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 do jemi të dy këtu ne, edhe ka dy vota dhe dy, kjo është e pesta. Kush, kë votë do jap kjo? Definitiv, okej. Fluturon, ajo që do kjo, eliminohet, Iliri ose Anxhelo, del nga shtëpia. Prit. Eliminimi im nuk e përcakton daljen direkte, domethënë e përcakton me çu në nominim. Domethënë, Jo, unë jo. në qoftë se zgjedhin njëni me shpëtu, tjetri shkon në Emi, nominim, Emi, se Emi, publiku e kë çon publiku e nominim, vendos. kë çon nominim? Okej. Atëherë, një Tash do person thuash të çoj ty se je i fortë. Jo, prit, jo, po du me thonë tjetër gjë, apo më jam u përgjigj. Strategu jem, Tash. mësuesi, popullit. Jo, tash, prit. Eliminimi im nuk e përcakton eliminimin direkt, po e përcakton Po, e me dëgjuam, çu, e dëgjuam, me po çu tash i thua një emër, Po, okej, kë do po. eliminosh? Po, po më le mu përgjigj deri në fund. Sa Kam me jeni thonë fort një pas me emër, Angelën. po po du thjesht me u përgjigj deri në fund. Kjo të kërë që Tash. ma lanë së fort me Angelën. Jo. Po në më këto kë justifikim, pa dyshim. Okej, nuk po më lajnë mu përgjigj. Po, Unë po, mu përgjigj, po, po s'po më lajnë mu përgjigj. Angelo ka ke strateg. Atëherë, unë e zgjedhi njërin prej juve, po atë që nuk e zgjedhi, ai shkon nominim, se unë nuk e kam drejtën, domethënë, me eliminu një person. Unë e kam drejtën me çu nominim, edhe publiku është ai që vendos. Ar, o po moj me një lendi. Po ne do të vira, dakord, po nuk ishte një direkt. Unë, po prit, unë, Është sufllaqe, kështu fije fije. për, unë do të shpëtoj aty, pse, veç një sekond, prit, se e di që Angelo është i fortë edhe nuk del, edhe e di që Big Brotherit i duhet një person si ti që bën gallat dhe je qesharak. Po që Angelo besoj që është shumë i fortë edhe shpëton. Kaq. Do më thënë, do më shpëtosh mua? Se një Se person kjo si ti, jo, një person si ti i duhet, veç një sekond, një person si ti i duhet Big Brother me bo gallat, po Angelo unë e di që është shumë i fortë edhe nuk ka shansa me Kështu si dalë. argumentuar ti, më ndeshme kishte thonë, kisha.